Agjencia Kombëtare Emergjencave Civile ka sjellë në qarkun Shkodër 507 pako me ushqime për të gjitha familjet të cilat ndollen të bllokuara në zonat malore për shkak të kushteve të vështira atmosferike. Një pjesë e këtyre pakove ushqimore u dorëzuan në Tamar të njësisë Kelmen të Malësisë Madhe për t'i dërguar në Lepush dhe Vermosh, ku ndollen një pjesë e familjeve në vështirësi, ndërsa e pranishme ishte edhe prefektja e qarkut Shkodër Majlinda Angoni. Me një herë në lidhje të drejtë për drejtë edhe me emergjencat civile, edhe me ministrit për kapse, bashkë mundu që mërëna 24 orëve ne t'i përgjigjemi nevojave konkrete. Rrugët kryesore janë kompletet zhbllokuara, vetëm kemi një lëvizje me zinxhir për arsye të temperaturave të ulta, pra ne kemi një situatë të tillë emergjente edhe në kuk, kemi dërgu mram, një sasi paketa ushqimore si mas kërkesave të banorve që ndodhe në vështirësi. Mesazhi që duam të ndam, jemi këtu në, me ju në çdo situatë edhe mundësit pa mujtun për ju për t'ju abatë mundër. Në rang qarku prefekture, 507 pako ushqimore, po kështu edhe detergjenta. Pritet që të vi edhe një sasi ushqimore për kafshët si mas kërkesave të banorve. Ndërko kërkesën për ndima ushqimore ditët e fundit e ka bërë bashkia Malësi e Madhe. Kre bashkia Kutonin Marina i shpreci janë 162 familje në zonat malore me borë të Malësisë Madhe që do të ndimohen. Ne kena si 162 pako, do vinë më në pak ditë edhe bazë ushqimore. Kjo një mashtë për një afat 20 ditorë. Do në zodi nuk kena reshi, nuk kena situatat të shkida, kena të zhglëpum dhe njëzit të vojnë punit, punit të në të kena mësimi punua, për mësit në zhglëpum. I ne do vazhdojmë vazhdimisht, kena kërkesa, edhe na institucione shtetnore, po dhe donatorve të venit, që në do moment, në këtën e banorve të japim. Në ditët në vijim, në rast se do të ketë sërish përkesim të motit dhe reshje bore, familjet në vështirësi pritet që të ndihmohen me të tjera ushqime për vete, por edhe bazë ushqimore për baktitë.